Kur flasim për një festival të këndës për fëmijë, sigurisht na shkon mendja tek tre element, dy prej të cilëve janë krijues dhe një interpretues. Ne do të flasim në këtë klip të shkurtër jo vetëm për krijuesit e tingujve, por edhe për menaxhuesit dhe harmonizuesit e tyre. Jo vetëm se ata, pra tingujt, janë të parët që na shoqërojnë që në lindjen tonë, por për atë që janë pikërisht ata që ndikuan në lindjen e një profesioni që i organizoi, i gërshetoi tingujt njerëzor me ata natyror për të na dhënë atë mrekulli që quhet melodi. Teksti që shoqëron këtë melodi na sjell këngën për të cilën jemi mbledhur edhe në këtë festival. Ky profesion është ai i kompozitorit, dhe kompozitori më i vlerësuar për fëmijë jo vetëm në qytetin tonë, por edhe në rang kombëtar për një kohë të gjatë ka një emër. Është bashkëqytetari ynë Gjirokastriti Haxhi Selpo. I lindur në ditën e parë të muajit të fundit të vitit, në 1 dhjetor të vitit 1944, kompozitori i fëmijëve Haxhi Selpo vjen si një nga zërat më të lirë dhe melodioz në tokën shqiptare, e cila kishte vetëm 2 ditë që festonte lirinë e saj, të fituar me aq sakrifica në 29 dorë të poati viti. Shkollimi i tij profesional nis me liceun artistik Jordan Misja në Tiranë, ndërkohë që nis punë në fillim si mësues dhe më pas si shef muzike në qytetin e Memalijait për 2 vjet me radhë. Pas transferimit nga ky qytet, Haxhi ushtroi profesionin e mësuesit në shkollat 8 vjeçare të qytetit Gjirokastrës, 29 dorë dhe Kotoxhi, dhe për një periudhë të gjatë kohë punoi edhe si shef i muzikës në shtëpinë e pionierit Fato Berberi në këtë qytet. Ai si shumë prej bashkëqytetarëve tan emigroi në Greqi nga viti 1996 deri në vitin 2005, duke ushtruar mësimin e këngës për fëmijët edhe në këtë shtet. I lidhur në mënyrë të pasgjithshme me fëmijët, ai tërë jetën ju akushtoi atyre përmes edukimit muzikor dhe krimtarisë dedikuar moshave të vogla. Në jetën e tij të gjatë krijuese, ai duroi me 10 këngë, një pjesë e madhe të cilave janë vlerësuar me çmimet më të mira në të gjithë festivalet ku janë paraqitur për konkurim. Qytetet ku konkuroi me këngët e tij nisin nga qyteti i lindjes, Gjirokastra, e përfundojnë në qytetin Verior të Shkodrës, aty ku organizoi festivali kombëtar i këngës për fëmijë. Tituj dhe çmimet e këngëve fituese. Me çmim të parë, Gjirokastër heroin dil të presësh Mysafir, Flivëlla i Dashur, Fato Berberi, Vjen çdo vit i bukur nëntor, Vajza e Stanit, Një buqet me Lule Mali, Para monumentit dhe Kur rritemi të dy. Me çmim të dytë, Besa jone kuqe të ndafil, Me betimin gjithmon gati, E bukura Shqipëri, Bashk me Nënë Valle, Timja Shqipëri, Mbledhim lule, bëjmë kuror, Shtroje sofrën sa më parë, Unë dhe Bilbili. Me çmim të tretë, Këtu kënga ka folen, Ne me pushkën tuaj, Vitet tona matin, Ania Çan, Ska tërmet për Shqipërin, Këngë për Abetaren, Dhe për mbi djepin me Shqipojnë. Në karrierën e tij të gjatë artistike, kompozitori Haxhi Selpo bashkëpunoi edhe me një nga shkrimtarët më të mirë për fëmijë në Shqipëri, Tasim Gjokutaj. Ndërkohë, ai bashkëpunoi edhe me shumë krijues të tjerë të rrethit si Petrit Beqiri, Petro Çerkezi, Arben Duka, Petrit Llano e Dorina Nanaj. Ai nxori zëra brillant në skenën e fëmijëve, një pjesë e cilëve ndoqën karrierën artistike muzikore, si Arta Babaramo, Tatiana Kora, Majlinda Hoxha, Majlinda Çipi, Harik Lavambro, Pëllun Kuçuku, Nilda Bagja, Alfred Habibi e Flori Hoxha. Haxhi Selpo shkroi këngë edhe për të rinj. Orkestra e Stradës Profesioniste qytetit ekzekutoi me 10 kompozime të tij. Gjithsesi ai mbetet kompozitori më i shquar i këngës për fëmijë. Ju dha ai shpirt atyre këngëve sa meritojnë jetën e tij të gjatë krijuese, plot 28 çmime në këtë lloj krimtarie. Lidhja me botën krijuese e bëri Haxhiu një qytetar model të vlerësuar në çdo kohë. Kjo është arsyeja që ky krijues i radh nis vlerësimet që në moshë fare të re, duke gëzuar më vonë titujt më të lartë, mësues i dalluar dhe mësues i shquar, akorduar përkatësisht nga Këshilli i Bashkisë dhe Këshilli i Qarkut Gjirokastër.
Në jetën e tij profesor Agjiu, siç e thrisnin të gjithë, u kujdes ta trashëgoi pasionin e jetës së tij, jo vetëm tek djali, kompozitori dhe këngëtar njohur Gentian Selfo, por edhe tek niprit e tij Gesion dhe Devi. Si çdo krijues, edhe profesor Agjiu, megjithëse i ndarën nga jeta një vit më parë, lasi amanet për të gjithë fëmijët një këngë edhe për festivalin e këtij viti. Ajo ishte dashuria dhe melodia e fundit e krijuar prej tij për fëmijët që i donte ai shumë. Artistët e ndarë nga jeta vetëm kështu mund t'i respektojmë, duke dëgjuar dhe interpretuar krijimet artistike që ata lanë pas.